Bekarovic Pardye Ajdosh Majru. Pardye është dash me agjeru. Jo, nuk është dash me agjeru, sepse nuk ka argument me agjeru për atë. Ditë Muhamedi s.a.s. nuk ka agjeru, sahabët s'kan agjeru, katër imamat e mdhej nuk kanë agjeru. Nëse ki fjallën të festimi regaipit, që është një fest, e shpikon është bidat, nuk ka asë një bazë në shëriatin dinë në Zotit, në asë një hadith të vërtet, nuk ka që përmendet natë e regaipit në dhe një natë e madhe. Natët e mëzojt e musliman nga natët e bajramit, dhe dhe në të fundit të Ramazonit, dhe në ditët festive në ditët e bajramit. Ne i kina dy festa, vetë bajramin, kurban bajramin edhe fitër bajramin. Kimi festa tjera. Ne të mëzojt e kimi që të netë, dhe në të fundit të Ramazonit. Që Allah i ka dalu si ne të mëzoja. I kimi ditë të mëzoja ditët e Dhulhijhës. Që Allah në të netë të pejgamberi ka përmend si ditë të mëdhaja, që na mundohemi me vëpun të mira kështu me radhë. Kurse me agjeru ditën e mërkur nuk ka kur një farë argument. Edhe veqimi asoj ditë me agjerim është bidat. Kështu që me lejot me agjeru tonën, të martën, të mërkurën, tentën, gjumon ma nuk është e preferush, me qësunën ma na edhim, dilën kështu me radhë, po me agjeru të mërkurën, enkas të është, me thonë të thojza, natë e madhe nuk lejot, është bidat, nuk ka bazë në fejtë. A ka gjëru ma mirë zasën këtë natë, nuk ka gjëru, po mirë dhe vla, tja ma musliman se pengamberi, po na delë qëtasha, mas 1400 vjetëve po delë po shetë menë këto, o mirë, ma mirë zasën nuk ka gjëru, Ebu Bekri Radovanë nuk ka gjëru, Omeri nuk ka gjëru, Osmani Radovanë nuk ka gjëru, Aliu Radovanë nuk ka gjëru, Aj, nuk ka gjithë, katër imamat, asë të Banitja, asë të Imam Maliku, asë të Shafiu, asë të Ahmed ibn Ambelik, kur ko nuk përmendet, se i staj regajit, asë që asë njoni për këtimve. Për nga mbejt asë në që ka ditë, sahabët kretë s'kan ditë, këto katër imamat e mdhej nuk kan ditë, ma 500 vjetë dhe ka një dervish, po t'i ka ma mishë që kretë këto ashtë. Nuk mundet, valla. Për kështë atë kemi kujdes nga këto ideologi që mundot dikush me na imponu neve, a kini një une jam i shkupitu para 20 vjetëve, a kini një regaj, s'ka pas ma dhe shpate, feja, qëtaj që 5 vjetë ka dala. Nuk ka arë që 5 vjetë feja, po që 5 vjetë kush ka arë? Kanar Dervisha, Suleman Gji, Bektashi, i këtë kanarë me një vend këto, edhe mundon qëtaj që neve me na ka du fejë. Edhe na, me ndëni si kina me shujt, jo, nuk kina me shujt, kina me pojt qartazis, se këto festa e në festa bidat që nuk kanë bazë në fejnë e Rabbul Aleminit, Allah në arrujt, në avzot, në rrugën e vërtetet e hajrë.